Ka unë burjetë në moshën 22 vjeqare, Gjoj Ajoko që u dhunua barbarisht në Tiranë, nëna e saj rrëth Bongo, ka njëftuar vdekin e vajzës e cila u largua nga Shqipria në fundi janarit për të mjekuar në Kenja. Ajo ju ndodhe e shtruar në spitalin e traumës që prej muajt gusht të vitit kaluar, ku u gjetë dhunuar në gjendje të rëndë, pas ishte hedru nga kati dyti banesës në rrugën pandeli evangjeli në kërëj qytet. Preja saj kohë e reja Keniane ishte në gjendje kritike, dhe kishte nevoj për kujdeset specializuar neurologjik, mungesa e provave dhe dëshmitarve, ka pum, pamundsuar zbulimin e autorve të kësa njari të rëndë, dërsa pak ko më parë në na e të res, akuzoj autoritetet se nuk përbëjnë sa duhet për ndëshkimin e vrasësve të vajzës sësaj.